Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni sot? Si po ju shkon e diela? A jeni duke bërë self-care Sunday? Më kujdes do më thonë për vetën. Edhe sot po vazhdojna me një trajnim. Përshëndetje gjithve, përshëndetje. Tash edhe Ina po hën. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni juve andej? Mirë, si jeni ju ande nga Australia? Mirë, shumë mirë. Si po kaloni sot? Mirë, shumë mirë. Në çfarë dite jemi sot? Sot është, si po mendon çfarë dite? Dita e 5 e trajnimit. Apo, dita e 5 e trajnimit. Po. Edhe sot kemi vendosë me folë për një temë që shumë për e kërkoni. Po. Nëse të gjoni zhurë në shumë ata ime. Dike bë zhurë me qese, i dënë shumë qese. Sot dhe me thonë kemi vendosë me folë për manifestimin edhe vizualizimin. Sepse Po. shumë nga ju e keni kërku këtë. Edhe më ndej normal kemi me bisedu edhe për tema tjera gjatë trajnimeve në vazhdim. Po vendosëm që sot me diskutu për manifestimin. Po, fix. Ashtu. Le të flasim pak për manifestimin, sepse manifestimi është një temë që shumë më kam pyetur edhe në Instagram, për shkak se kam hedhur disa story më përpara për vajzat që kanë manifestuar gjëra të ndryshme. Por mund ta them me bindje të plotë që pjesa e manifestimit është gjëja që ne bëjmë më lehtë se çdo gjë tjetër. Pra, është natyra, është pjesë e natyrës tonë, pavarësisht se ne në jetën e përditshme ne më shumë arrim të vlerësojmë kur bëjmë manifestim që është pozitiv. Ndërsa, në manifestimet, diçka, për shembull, manifestojmë një makinë, manifestojmë një udhtim, pra një dhuratë, nuk ka rëndësi shumë, por manifestojmë diçka. Kemi dashur të blejmë një telefon, po e marr si shembull. Dhe në moment që e kam parë atë telefonin, më ka pëlqyer shumë, por nuk e kam bler në moment, dhe jam dëshiroj ta manifestoj. Si mund të bëhet ajo? Është një ti thjesht e dërgon dëshirën, është pak a shumë një soj si është pjesë e natyrës tonë, po e themi këtë gjë, por në momentin që ti e shikon, shpesh pjesa më e madhe e njerëzve e jona e bllokojmë. E bllokojmë sepse na është më përpara, për shembull, që nuk është e mundur ta blesh, nuk duhet ta blesh dhe këto të gjitha shërbejnë si mur limitues që ne na bllokon nga tërheqja e asaj gjëje që duam. Dhe shumë lehtë ne arrim të manifestojmë disa gjëra, por nuk arrim të manifestojmë disa gjëra të tjera. Prandaj ndodh kjo gjë për shkak të atij murit që ne kemi ndërtuar pa vedien tonë. Dhe është ndërtuar për shkak të eksperiencave që ne kemi përjetuar nga momenti që kemi ardhur në jetë deri në momentin aktual. Po është çdo moment ne programohemi, nuk programohemi gjëja më e madhe ose më e lartë e programimit ndodh në vitet e para të jetës, por ne sërish edhe në moshën 20 vjeçë programohemi, edhe në moshën 25 vjeçë programohemi, sepse diçka që përsëritet është shkon pjesë e programimit. Diçka që na shkakton traumë shkon bëhet pjesë e programimit. Diçka që na shqetëson për një kohë të gjatë bëhet pjesë e programimit dhe ndryshon natyrën tonë. Prandaj, manifestimi si proces, po e theksoj edhe një herë, nuk është diçka jashtëkohësore, por tashmë, për shkak të telefonave dhe internetit, ne arrim ta shikojmë manifestimin dhe çdo kush flet për manifestimin, po më përpara nuk është fol fare, nuk ka ekzistuar si koncept ose në Shqipëri po themi, sepse në Amerikë ka qenë pjesa e manifestimit shumë herët dhe shumë autor kanë folur që 1900 kam lexuar një libër që në 1920 më duket, ishte një libër që fliste për manifestimin dhe e dëshirave dhe për çdo gjë që ne po flasim në këto momente. Dhe pikërisht po e theksoj edhe një herë, është një element natyral. Vetëm ne duhet të dimë mënyrën që do ta japim sot, do japim një teknikë që unë do ta shpjegoj me hap pas hapi, por gjithashtu edhe Eneida do shpjegoj, do t'japi një shembull ose një teknikë të caktuar se si mund ne të arrim të manifestojmë. Mund të thuash edhe ti diçka Eneida se nuk dua të lejoj të flasësh?
Mas pari du me cek diçka që njerëzit nuk e kuptojnë ndoshta ose e keq kuptojnë, për shkak se na jemi duke manifestu 24/7. Nuk është diçka manifestimi që ose mundesh me manifestu ose jo, ti mundesh me manifestu, ti je duke e kriju realitetin ton, me mendimet e tua, me emocionet e tua, edhe me veprimet e tua, sepse normal nuk duhet me arru që pjesë manifestimi që në dhe veprimet, jo vetëm me nejt. Me një vend edhe më thonë, ok, unë po du qëto, po dosh edhe me vepru. Sepse kemi këtë trupin fizik, edhe njerëzit edhe këtë pjesë e keq kuptuan. Sepse tash në tani, qysh po thotina, gjithë po flasin për manifestimet, për ligjin e tërheqjes, por duheni me kuptu që ligjit tërheqjes funksionon 24/7. Tash, diçka nëse manifestoni apo e tërhek një realitet, është për shkak, se qka keni mendu, qka keni ndjen ato disa momente më herët. Po për këtë arsye duhet me kushtu vëmendje dhe me nejt momenti prezent. Edhe për me nejt momenti prezent, duheni me meditu, me përdor teknika ndryshme dhe për mu liru që me mujt me nejt momenti prezent, mos me shku në kalumën e asë, mos me shku në tardhmen. Oshtë okej okay me vizualizu për tardhmen, po jo në atë kuptimin që me nejt non stop me frikë se që ka me ndodhë në të ardhmen, sepse ajo është mandej stres, ankth, nuk është energji pozitive e lartë, po është domethënë energji e ullët. Do me thonë, ligji është leqë, ligji tërheqjes apo ligji pasqyrimit, qua. Si pas definimit është që qysh dhe qysh jeti në brenda teja, qysh e ki energji në brenda, ki me pas edhe në realitetin e jashtë. Kështu që i bjen që jetë duke manifestu apo duke tërhek 24/7. Po tash, nëse ti donë me manifestu apo me tërhek apo me kriju realitetin tonë qysh ti donë, duhet me punu me vetën. Nuk mundesh me manifestu diçka pozitive nëse ti nuk punon me veten ose me realitetin tënd të brendshëm, me energjinë tënde të brendshme, edhe për mu liru. Se për shembull ti thua, okay, unë po du me manifestu bollëk ose para ose një të dashur. Po çka nëse ti një pjesë e jotë jam brenda vetes nuk e don çato ose nuk e beson çato. Për këtë arsye nuk mundesh me manifestu ose nuk të vjen realitet. Ti ato mundesh me pas në dimensione tjera në energji. Po në realitet, në botën fizike nuk të vjen sepse ki pjesë ndryshme që duhesh me punu me çato pjesë, që një pjesë qysh kemi thonë trajnimet e mëhershme, një pjesë e jotja don diçka, një pjesë e jotja nuk don diçka. Edhe ato duhet mu bashku, mu mërç, për me mujt domethënë me prun realitet çato që ti po don. Edhe jo vetëm me shku, më thon, ok, hajde, unë po du çto, edhe më janis me bove ushtrime, se për mua nuk funksionon ajo, nuk ka funksionuar. Për mua funksionon për me punu me veten edhe me liru. Për një person tjetër mundet me qenë ndryshe. Do më thonë se këtë jemi njës unik edhe për se cilin person është ndryshe, nuk është e njëta formullë. Qfar do që banë? Kështu që tash edhe Ina të regon në teknikat e saj, edhe unë i të regoj teknikat e mija, vetëm deshta me të regu sakt se qka është manifestimi, qka është ligji të rheqës. Edhe nuk është diçka që, diçka për shembull mundesh me manifestu, diçka jo, sepse ne jemi gjithë krijues të realitetit. Sidomos në këto kohër atash ku energjia vetëm po ngritet edhe nuk është më si përpara. Kështu që keni kujdes, punoni me veten edhe sa më shumë rrini në momentin prezant. Po e vërtet është kjo, edhe është pikërisht ajo që the ti, Nida, është pak a shumë që ne në çdo moment manifestojmë dhe një pjesë e rëndësishme e manifestimit është edhe vizualizimi. Dhe kur flasim për vizualizim, vizualizimi është pak a shumë ai filmi që ne kemi krijuar për jetën tonë, për rrethana tona, për emocionet tona, për njerëzit që na rrethojnë, për çdo marrëdhënie që ne kemi në kontaktet tona të përditshme. Kemi një imazh të caktuar. Dhe ajo krijohet që në momentin e parë që takohemi me personin, nëse nuk është pjesë e familjes, por nëse që në momentin e parë që ne takohemi, ne krijojmë një percepcion të përgjithshëm për atë person, gati 70% e percepcionit krijohet në momentet e para. Thuhet që 15 minutat e para është ne arrim pa fol fare, është ideja pra, arrim krijojmë një imazh të caktuar për atë person. Dhe nga ai moment ne fillojmë të ndërtojmë, pastaj mbledhim informacione për atë person dhe ja vërtetojmë veten atë percepcion që kemi pasur dhe jo. Dhe kjo është pak a shumë vizualizim. Vizualizimi në manifestim është shumë thelbësor dhe i rëndësishëm dhe unë e kam përdorur për veten time. Kur po e them një shembull konkret, e kam përdorur pa vedije fillimisht, sepse nuk e dija fare që ekzistonte kur kam qenë në Shqipëri dhe kur kam qenë në universitet unë gjithmonë thoja që me zipres të përfundoj universitetin sepse dua të gjej punë dhe dua të bëhem pedagoge, edhe ishte pikërisht unë gjatë
kur isha në universitet, nuk kursëria këmba mi këmbë tani edhe të prisja, por isha duke mësuar, duke bërë të gjitha të gjërat, pavarësisht se gjithmonë thoja, të gjithë shokët e shoqet thoshin që të mbarojmë shkollën dhe nuk do gjejmë punë. Kjo ishte percepcioni i pjesës më të madhe të studentëve, sepse nuk ka punë, sepse ka shumë studentë që mbarojnë juridikun dhe nuk gjejnë dot punë, dhe unë gjithmonë isha me atë idenë që mezi propres e thoja edhe në sfidë të tyre, por edhe në vedijen time, çdo moment mezi po pres të përfundoj shkollën sepse dua gjej punë dhe të vazhdoj të krijoj të ardha të me veten time, është ideja. Dhe pikërisht çdo gjë ashtu ndodhi, por kjo është bërë pa vedije. Tani vitin e kaluar un kam manifestuar punën që kam në këto momente dhe këtu në Australi, dhe para se të manifestoja un thoja që pas një viti, pas idealit këtë mbushur një vjeç, un do të filloj një punë tjetër. E kam thënë që në momentin që kam lindur djalin e dytë, kjo ishte e para, dhe e shikoja sidomos muajin e fundit para se të aplikoja për punë, e shikoja veten time sikur vija nga zyra, dhe sikur isha me çantën e punës, vija nga zyra në shtëpi, pra njësoj e shikoja si film, njësoj tamam film. Dhe pikërisht kur kam bërë intervistën, kam rastisur që kam veshur pikërisht atë këmishë që unë vizualizoja, dhe atë xhaket ditën e parë të punës kam veshur atë xhaket që unë vizualizoja sikur vija nga puna. Dhe më ndodhi pikërisht ashtu, edhe kam gjetur punën për gati, domethënë nga momenti që kam filluar vizualizimin, kam aplikuar për, sepse ti duhet të aplikosh. Nuk mund të them undani që kam vizualizuar pa bërë veprime aktive. Kjo është ajo, sepse shumë njerëz e marrin që okay, un tani jam në dua të manifestoj diçka, por nuk dua të bëj asgjë. Nuk ndodh ajo gjë. Pra, kur un doja ta gjeja punën, duhet të ndërtoja rezumen, atë CV-n time që të përcaktoj ato dhënat e mia, duhet të aplikoja për punën, duhet që të bëja intervistën e punës, pra i bën të gjitha këto gjëra. Nuk është se ndodh pa bërë këto gjëra. Pra mos krijoni koncepte të gabuara, sepse shpesh njerëzit krijojnë koncepte të gabuara me idenë që, okay, un do manifestoj tani dhe do ri dhe do pres. Do ma sjelli dikush tjetër në pjatë. Nuk do thashtu. Pse? Sepse jetojmë në një botën e konkurencës. Pra, në shkollë ne kemi mësuar që në fillimet e para që ne të konkurrojmë me njëri tjetrin. Dhe shkolla na përgatit ushtar që nuk ka shumë. Dhe ne duhet të konkurrojmë, ne duhet ta urrejmë njëri tjetrin, ne duhet ta ofendojmë njëri tjetrin që të dalim më të suksesshëm se tjetri. Dhe kjo është shumë e gabuar, sepse kjo krijon limite që aty nuk ka mjaftueshëm. Realisht është që ne duhet të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, sepse aty ka mjaftueshëm. Është një pafundësi mundësish, është pafundësi zgjedhjesh. Vetëm nëse ne arrim të bashkëpunojmë me njëri tjetrin dhe të bëjmë ato që duhet, ato gjëra që duhet, dhe kur bëjmë manifestimin, po them, gjëra të ndryshme që arrim të manifestojmë, ne do të arrim të krijojmë pikërisht atë jetë që duam dhe të gjejmë atë, domethënë të arrish të manifestosh sa më shumë, sepse ti vërtet e meriton atë gjë. Kur ti e vlerëson veten tënde dhe e mendon që e vlerëson mjaftueshëm, atëherë manifestimi bëhet në mënyrë më të shpejtë. Ndërsa kur ti nuk je mjaftueshëm dhe thua gjatë gjithë kohës me veten time, për shembull, nëse do them, unë nuk jam mjaftueshëm, nuk kam këtë shkollë, nuk kam këtë gjuhë perfekte, unë nuk u fokusova fare te këto limitet e mia, sepse këto ishin disa pika që unë mund ta thoja, sepse jam në një shtet të ri, gjuha angleze për shembull, kam 6 vite që e praktikoj, por nuk mund ta flas si australian, pra e flas me një aksent të caktuar, pra është me aksent shqiptar, dhe tani unë nuk mund ta krahasoj veten në atë nivel si mund të jenë australiani. Njësoj sikur të vija australiani në Shqipëri, ai nuk mund ta krahasoj veten e tim me një shqipe si unë ne flas shqipen time, dhe unë nuk u ndjeva fare inferiore në këtë pjesë. Unë e vlerësova dhe planova, unë jam këtu. Mua do më japin punën për këtë që jam. Nuk do më japin punën për australiane. Nuk do më japin punën për të qenë ajo perfektja, ajo gjëja perfekte, madhështore. Nuk ta jep askush punën për atë, secili të jep atë punë që ata mendojnë që ti e meriton, por në momentin ti duhet ta pranosh që e meriton. Mos ta largosh manifestimin. Sepse manifestimi është aty, është gjithmonë. Ajo dëshira jote është rreth rrotull teje, por vetëm ti duhet ta pranosh. Kjo është element që po them për pjesën e manifestimit, si shembull konkret që unë kam manifestuar dhe e di që funksionon. Dhe këtë kam bërë me vedije, por kam bërë edhe disa manifestime të tjera. Mund të thuash ti diçka nëse e ke rastisur me ide? Okay. Sa një parë, domethënë, apo gjëja parë është vizualizimi që ju ndihmon me manifestu. Do e tregojmë edhe metodat edhe krejt gjitha, po pja u tregojmë edhe
dal nga dal gjitha pikat kyqe, që është mundeni me manifestu, kështu që mundeni me marrë edhe shënime, çka do qenë duke thënë. Kështu që Ina tha, është vizualizimi që na ndihmon shumë. Tashti, çka mujna mishtu vizualizimit që me ndodhë për një me ajo në realitet? Për shkak, ok, na mujna kemi mendimet shumë, ta dhe ne edhim që gjdo mendim që kemi nuk vjen në realitet, apo gjdo vizualizim që kemi nuk vjen në realitet. Pra do, çka do të me bo është mu lidh me emocionet, me ndjenjat. Ndjenjat ta bin që ato që ti pedan, do me thonë, realitet, apo ta kryon realitetin tonë. Për shembull, ok, e marëm që po dan me vizual, me manifestu një pun, atër ti e vizualizon, qëfar pun e po dan. Do me thonë, për me manifestu, dueni me ditë sakt që ka po doni. Sepse nëse e ndryshoni me ndja shpesh, normal që edhe manifestime tuaja kanë mu shty, nuk kanë me artë shpejt, sepse jetu e ndryshu mendin edhe universi nuk e din që po dan ti. Thjesht duhet me ditë ti së pari që ka po dan. Edhe është okej, okay, edhe nëse e ndryshon me ndja shpesh, dhe sa të gjem vetën, dhe sa të eksploran. Po do me thonë, nëse doni me manifestu shpejt, atër, duni me ditë sakt që ka po doni. Edhe mos me ndryshu shpesh me ndjen. Atër e gjenë që ato që pe dan, edhe thu, ok, unë po du me manifestu, apo e shkru ndikon, si do qo, me manifestu një pun. Edhe fillon me vizualizu qëfar pun e pëdan, me detaje. Mande, hynë trup edhe ndjenë qatë pun, që ti pëdan, që është e jotja, që është e thahina, dhe më thonë, mund është me ndje, apo me vizualizu qëfar roba ki me vesh, kur shkon pun, ama edhe me ndje, dhe më thonë, qëfar ndjeni po ta jep qajo pun që te ki, nëse t'ja pliri, lumëturi, gëzim, do më thonë që ato ndjenja rrinë trup në qatë energji, sepse ajo energji fillon mu zmadhu mas nejtë. Për atë arsye mundet të metarë ma shpejt në realitet. Kështu që dueni edhe me ndje. Qysh ishe ndje nëse ishe pas qatë punë? Apo një person që po do me manifestu? Apo me uthtu? Apo një shtëpi? Qka do qoftë? Do më thonë duni me hynë trup edhe me ndje qysh ishe ndje nëse ishe pas atë gjë që ti po do në manifestu. Edhe sa ma shumë e lejt në qatë ndjenjen edhe vizualizimin, është shumë a letë në manifestu. Po ta shu të regojna edhe që është mundën me vizualizu, nëse nuk e keni vizualizimin e mirë edhe nëse okej. Okay. Sepse për mu dhe më tonë karën si ndjenjat. Edhe nëse nuk mund është me vizualizu, sa dëshërin trup edhe ndjenjë që ato që po do në manifestu, ajo të vjenë. Edhe vizualizim po, mundet më zhvillu, është si muskuli, edhe kjo mundet më zhvillu, edhe nëse nuk e ke, është okej. Okay. Edhe mundesh me ushtru, mos u dorëzoni me njëherë nëse s'mundeni, tash jo japëm disa metoda se qysh mundeni me vizualizu ma mirë, për ata që dojnë me mësu vizualizimin. Për ata që dojnë është okej, okay, thjesht hyrni në trup edhe ndjeni, me emocione se qysh është kur e kijat gjë që po dënë me manifestu. Edhe sa ma shumë e nejnë qatë ndjenjë, në qatë energji, ajo fillon më bu ma e madhe edhe me të shku dhe më thonë mirë edhe gjatë ditës, po edhe me të manifestu më shpejt. Po, e vërtet është ajo edhe e duhet të dim diçka, sepse pjesën e madhe e përkojnë manifestimin, por e bën nga mungesa. Kur ti nuk e ke munges, pra diçka që nuk e ke në jetën tënde, dhe ti thua tani pse nuk manifestohet, sepse ti lëshon ndjenjën e mungesës. Lëshon ato që nuk do që të manifestohen. Pra, për shembull, nëse do diçka, të manifestosh diçka, ti tani nuk fokusohesh sikur e ke tashmë, por ti fokusohesh pse unë nuk e kam. Mm-hmm. Dhe thua arsyet, sepse unë jam e shkurtër, sepse unë jam e gjatë, sepse unë jam e dobët, sepse unë jam e shëndosh, sepse unë jam e bukur, sepse unë jam e shëmtuar, pra gjen arsyet. Kjo nuk është manifestim, sepse kjo e ndalon procesin e manifestimit. Manifestimi bëhet kur diçka ti e meriton, çfarë do të thot, ti e ke tashmë, është një soj ndjenja që ti lëshon. Në qoftë se po e them për shembull tani, po them për këtë bluzën e bardhë që kam veshur, këtë e kam unë. Unë nuk mund të them dua që ta marr, për shembull, nëse dua të manifestoj diçka, për shembull këtë bluzën, si më bën të ndihem? Si do duket, krijo një imazh në veten tënde. Unë është njësoj si pak a shumë mund ta bësh si film, njësoj si film ta shikosh veten tënde. Nuk e shikon qartë 100%. Sepse thon disa po lexoja pak ato komente që po thoshin. Nuk shikohet qartë fillimisht, sepse duhet praktik. Por ajo që unë do të sugjeroja që si mund ta bësh, si ta mendosh, është ta mendosh pak a shumë mbylli syt dhe ta mendosh që shikon në ekran veten tënde
me atë bluzë për shembull që do të manifestosh. Dhe si të bën të ndihet ajo, sikur ta kishe tashmë, sikur ta kishe në këto momente. Dhe ti fillon njësoj sikur e kishe, do ndihem këtu kështu, do jem e lirë, do ndihem sikur fluturoj, për shembull dikë që nuk ka ngar në njëherë makinën dhe dëshiron të mësoj makinën, të marrë patentën. Si do të bën të ndihet ajo emocion? Çfarë emocioni ti jep për shembull është ideja? Dhe ti fillon mendon që do më japi liri financiare, do më japi liri fizike, do më japi liri, çfarë do lloj gjëje liria që do të japi? Kohe, pra që ti mund të udhosh ku të duash, pa prezencën e askujt tjetër, sepse ti ke mundësi që ta ngasësh vetë makinën. Dhe kjo është pak a shumë, ti e shikon në ekran, i mbyll syt dhe shikon në ekran, dhe atë ekrani zmadhohet dhe bëhet pjesë, bëhet më qartë. Fillimisht mund të jetë mjegullt, pastaj do filloj të bëhet më qartë. Dhe ti e shikon veten, fiksa ashtu si dikush, pra duke ngar makinën pa pasur problem fare dhe duke shkuar nga një vend në një vend tjetër për shembull. Kjo është ajo. Jo tani unë të them që nuk e ngas makinën dhe unë nuk e kam mësuar makinën për këtë arsye dhe unë tani nuk mundem dhe unë kam shumë frikra. Kjo është mungesë, nuk është manifestim. Kjo gjë do ta bëj manifestimin më të largët dhe ti do ta shtish atë problem. Fakt është manifestim, po ti po manifeston prej mungesës, edhe për të kundërt. Nuk të vjen të fituni universi, nuk e kam, apo nuk jam shtu, nuk jam e duhur, nuk jam mjaftueshëm më mirë. Edhe universi nuk do ta shikosh fizikisht. Me çka donte, e dëgjon frekuencën që je tu ja jap universit, edhe për këtë arsye universi do ta po, ti po më jap çet energji, do ta japi më shumë çet energji, sepse ti çet energji po më jap. Edhe fillon domethënë pas më shumë mungesë, sepse ti jenë qatë energjit mungesës. Qysh tam, do më thonë, qysh ti ndihesh, qysh jeti mbranda, ashtu ki me pas edhe realitetin jashtë. Kur të ndryshon, do më thonë, gjendja në mbranshme, edhe gjendja jashtë, do më thonë, gjendja jashtë ndryshon. Ndryshon. Po, sepse ne shpesh thonë, okej, okay, unë duhet manifestoj këtë, për shembull, këtë mouse. Okej, okay, duhet ta manifestoj këtë. Atëherë, ma jep ti mouse-in dhe unë e besoj që është manifestuar. Por nuk është kështu. Sepse atëherë ti je në 3D pak a shumë, nuk e di si mund ta them, je në ma shfaq edhe unë ta besoj. Ma jep edhe unë ta besoj. Me besu për në të shfaq. Është e kundërta, duhet ta besosh, pastaj të jap. Edhe e di që nuk është diçka e lehtë me fillu me besu. Po. E, është praktik, edhe është një gjë tani, megjithëse ti e di që e ke këtë aftësi, fillo praktikoje në vetë, domethënë fillo me gjëra të vogla. Dëshiron për shembull diçka të vogël. Fillon me gjëra të vogla që ta besosh, sepse nuk mund të shkosh ti te gjërat e mëdha. Për shembull, të manifestoj apartamentun tani. Duhet të manifestosh, të besosh një herë procesin që ti ke aftësi manifestuese. Dhe e para dhe e dyta është një që ne në energjinë tonë duhet kemi një nivel të caktuar energjia. Atë gjë jo ta manifestoj këtë mouse, unë duhet kemi një nivel të caktuar në veten time që ta manifestoj, sepse ndryshe nuk do manifestohet. Pra, niveli im energjetik duhet të rritet, të shkoj në atë nivel që duhet për të manifestuar këtë gjë. Për gjërat e vogla ne nuk kemi shumë nevojë për nivel të lartë energjie. Për shembull, për një kaps flokësh, për shembull, ose një nakto për të lidhur flokët. Nuk ke nevojë shumë për energji të lartë ajo. Atë mund ta bësh ti duaj, për shembull, thuaj vetes tënde që dua të gjej në rrugë një nakto. Thuaj vetes tënde, dua të gjej në rrugë edhe mendoje sikur e ke tashmë. Edhe shikoj çfarë do ndodhi. Ose e kupton gjëra të vogla që ti ta shikosh që kanë ndodhur. Edhe na tregoni, kjo është një pak a shumë si detyrë deri në ditën tjetër që do jemi. Provojeni një gjë të tillë ose një kaps flokësh ose një gjë që nuk ka nevojë shumë të lartë për energji të lartë që ju ta keni. Ndërsa për gjëra që janë më të kërkuara, gjëra që janë me çmim më të lartë, atëherë ti duhet punosh pak më shumë me veten tënde. Fillimisht të arrish të manifestosh gjërat e vogla, që të mbash energjetikisht, sepse mund të manifestosh diçka tjetër, që është më shtrenjtë, por nëse energjia jote nuk është në atë nivel, ti do ta humbasësh sërish. Pra ne humbasim, e shfaqet, nuk të besohet dhe ajo largohet sërish. Pra e humbet ose e thyen ose ndodh diçka që ti nuk mundesh dot që ta mbash. Atë lloj gjë që ke manifestuar. Sepse ti sërish subkonsciencia jote do të thotë, "Oh, si e manifestove? Nuk ka mundësi, nuk e besoj." Atëherë direkt ajo ose do thyhet ose do humbasi ose do të ta vjedhë dikush ose çfarë lloj gjëje që mund të ndodhi, por do të largohet nga realiteti jot. Sepse ke dërguar mungesë. Po, edhe një sekret tjetër për manifestimin është
paradoks, po është çka është, domethënë do të më kon okay, edhe nëse nuk dëvjen çaj manifestim. Kur je domethënë okay, edhe nëse dëvjen, edhe okay, edhe nëse s'dëvjen, atëherë ajo ka më të paqë realitet, sepse nëse ti dhem çatë energji, okay, ton kon të emendu manifestimin, ton kon duke emendu shtëpin apo një kapse flokësh apo çka do të qoftë që po do të manifestu, ti prapë i thu universit nuk e kam, nuk e kam, nuk e kam, sepse po rrin energji pesës. Po kur ti te lën, domethënë të lëshon, ti thu universit, ok, unë pi 100 euro, edhe ti aja për universit, edhe ti pra vazhdo më marrë në punë tua tjera, nuk e po. I qonë men, do me thonë, tek 100 euro, apo te manifestimi që po do me, me prunë realitet, atër universit, do me thonë, ta bjenë. Osh, do me thonë, me marrë analogjin, si kur porosit një palë këpuca online. Ta shtje, din që ato kanë me tarë, ti ma nuk i marrë me atë aty, se i ke porosit këpucat. Edhe, po. Ajo ka me tarë, do me thonë, se din që ka me tarë. Në qatë mënyrë është edhe manifestimi. Ashtu na vinë shumë gjëra në jetën tonë neve. Në këtë moment ashtu na vinë shumë gjëra. Sepse ne, do të thonë, ajo që manifestoj sot, Kim Mausi që ka manifestuar sot, nuk e ka menduar sot. E ka menduar në të kaluarën. Ashtu. Shumë njerëz thonë që jo nuk e kam manifestuar unë sepse unë nuk e kam, por sepse ti ke harruar që e ke dëshiruar këtë gjë. Dhe tani ajo është bërë pjesë e jetës tënde. Dhe ti duhet të jesh mirënjohës për këtë gjë që ke manifestuar, sepse po nuk ishe mirënjohës e largohat nga jeta jote. Dhe shkon te dikush tjetër që ka nevojë dhe e beson që do ta manifestoj. Pikërisht kështu është, këto gjëra që manifestojmë sot, unë nuk i kam menduar sot. Unë i mendoj në të kaluarën, kam menduar dje, para një viti, para një jave, para një muaj, nuk ka rëndësi shumë data, por ti e ke menduar. Sa më i lartë jetë besimi që do të të shfaqet në jetën tënde, aq më e shkurtër është koha, sepse për universin nuk ka kohë. Ne për neve ka kohë. Por universi nuk është se ka kohë se thua tani do të na duhet tani një vit që ta sjellim këtë mausin te shtëpia jote, ta dërgojmë si është ajo kur bëjmë që bëjmë porosin online, që do të duhen 10 ditë për shembull. Nuk ka kohë për universin, është ndryshe koha në nivelin energjetik. Nuk ka lloj, nuk ka këtë lloj kohe të koncepti që kemi ne. Ne rezistenca, mosbesimi e bën që diçka ta manifestojmë më lehtë, e diçka ta manifestojmë më me vështirësi ose me kohë më të gjatë. Por kur ti je në pritje, kjo do të thotë që je në mungesë, sepse ti mendon tani, ti thua i dërgon universit, unë nuk jam e lumtur. Po masore këtë do jam e lumtur. Atëherë ti duhet të jesh e lumtur pa ta sjellur atë. Atëherë ajo do të shfaqet. Sepse kur ti thua tani unë nuk jam e lumtur, kjo do të thotë që ti nuk e vlerë, nuk e një vlerën tënde. Nëse ashtu është sepse ti dosh me qenë e hapur. Nëse në themi për shembull jam vetëm për këtë gjë dhe për kur gjë tjetër, atëherë zemra jote nuk është e hapur. Do të më qenë e hapur në gjithë drejtimet për gjitha mundësitë që më mujtë edhe më pranua dhe bash edhe çato që ti po don me të ardhmën realitet. Kështu që nuk mujna me dash vetëm një sen edhe një sen tjetër jo, po me qenë sa më të hapur ndaj gjithë mundësive për më mujt universi më na pru edhe më shumë se ç'e meritojna. Edhe më shumë gjëra që ne kemi menduar që janë të mira për veten tonë. Universi e din çka është më e mira për ty. E din sepse ti atë dërgon me vibrimin energjetik të trupit tënd. Sado që të gënjesh me fjalë që thuash për shembull që unë e di vlerën time, unë, do të thënë, energjia e përgjithshme që dërgon, i vibrimi i përgjithshëm që dërgon në trup është ajo mënyra se si komunikojmë me botën jo fizike, që është energjetike. Dhe ajo është bota kryesore. Ajo është fillestarja, pastaj është kjo që jetojmë ne, që shikojmë drejt për drejt dhe shikojmë njëri tjetrin. Pra, ajo është primaria. Pastaj është jeta që fizike. Po jeta fizike është e fundit fare. Nëse e mbani mend e kemi shpjeguar edhe në leksionin e parë, nëse se keni parë mund të shkoni, është e para është ajo gjëja fizike që ne shikojmë, është gjëja e fundit, por janë disa të tjera trupa që janë pjesë e jona, që janë shumë më të rëndësishme se sa trupi fizik. Prandaj, po e themi edhe një herë për manifestimin. Manifestimi është një proces dhe për ta bërë sa më të pranishëm që mund ta themi ose sa ti duhet ta praktikosh. Si çdo gjë që të bësh ekspert i diçkaje, duhet ta praktikosh. Bëje me diçka të vogël. Nëse e shikon që ti ke rezistencë në gjërat e vogla, bëj akoma edhe diçka që është falas fare. Mund ta bësh me pend që janë këto që penda e zogut për shembull ose një lule ose një flutur. Pra diçka që është në natyrë. Nëse nuk e do ta bësh me materiale, diçka, dua të shikoj një flutur blu për shembull ose një flutur të bardhë dhe
dërgoje këtë dhe mendoje sikur e ke parë tashmë, edhe shiko se çfarë do ndodhi. Shiko se çfarë domethënë do arrish të shikosh. Pa e patur mendjen fare atje, kur të shkosh në natyrë, do ta kuptosh që është një botë shumë e madhe se sa ti mendon se je duke jetuar. Dhe kjo është një pak a shumë një informacion i përgjithshëm, por me hapa janë katër hapa kryesor. E para është që ti duhet ta kërkosh. Kërko dhe do të të jepet, është shprehja. Është edhe në Kur'an, e më duket se është edhe në Bibël, nuk e di tamam në Kur'an, pse nuk është se kam lexuar as Kur'anin as Biblën, por them që është në librat e shenjta. E di shumë që është në librat e shenjta, por është gjithsoj si dera. Nëse ne nuk trokasim, edhe dera e shtëpisë tonë nuk do hapet. Më kuptoni? Dhe është njësoj si është njësoj, pra, sepse ne kemi një të drejtë, që është drejta primare, që është drejta e zgjedhjes. Dhe e drejta e zgjedhjes ka nevojë që ti të kesh free will, që quhet ndryshe, ose ajo e drejta jonë për të kërkuar. Dhe kur unë them që e dua këtë, atëherë ajo do të të jepet. Kërkoje dhe do të të jepet, është i parapratë. Duhet ta kërkojmë, pika e parë. Pika e dytë është duhet ta besojmë që e kemi. E besojmë se e kemi në këto momente dhe kërkojmë me ndjenjën e bollokut, jo nga ndjenja e mungesës. Kjo është një gjë që shumë njerëz e kanë shumë të vështirë manifestimin. Është një gjë që ti duhet ta bësh, nëse pjesa më e madhe ne kërkojmë në çdo moment. Kërkojmë dhe do të jepet. Pjesa më e madhe jemi kemi ngelur te pika e parë. Por nga që nuk e besojmë që do të emeritojmë atë gjë, ne nuk shfaqet në jetën tonë. E ne na shfaqen ato gjëra që nuk duam, ato gjëra që besojmë që ne i meritojmë, që jemi të këqija, që jemi pra na shfaqen ato, na tërheqim njerëz që na bëjnë të ndihemi ashtu. Tërheqim rrethana, trafiku, aksidente, probleme, dhe i tërheqim dhe i bëjmë pjesë të jetës tonë. Prandaj duhet të jesh shumë e vetëdijshme për këtë pjesë. E para është kërko, e dyta është besoje me ndjenjë. Dhe mos mendo atje tani kur do më shfaqe dhe do më bëjë të lumtur. Ti tashmë je e lumtur në këto momente. Pra, ajo gjë që do manifestosh tashmë e ke. Sepse ti e ke kërkuar. Kjo është ideja. Kur e kërkon diçka, ti duhet ta besosh që e meriton dhe e ke. Dhe e treta është pak a shumë ajo që ta shikosh që e ke pjesë të jetës tënde. Njësoj, dhe është mund të përdorësh vizualizimin, që është një pikë. Një pikë tjetër është të marrësh një për shembull, nëse do ta përshpejtosh procesin e manifestimit, thuhet që ta lidhësh ndjenjen me shisat fizike. Pra duhet bërë një lidhje, është një pak a shumë një urë që ekziston ndërmjet asaj ndjenje që është jo reale, që nuk e shikon dot me sy, me gjë fizike, që është për shembull diçka të prekshme. Nëse ti je gati për të blerë shtëpi, por për shkak të një diçka që mund të ndodhi, probleme, dokumenta kështu, ti akoma nuk e ke manifestuar atë shtëpi. Por je në procesin e manifestimit dhe ti e di sepse ke lekët, ke të gjitha kushtet, i ke të gjitha, je në rrugën e duhur që të manifestimit. Dhe tani për ta përshpejtuar procesin e manifestimit, ti mund të shkosh për shembull, të shkosh për shopping ose për të bërë të blerë gjëra, të blesh jashtë për një shtëpi. Kjo bëhet lidhja e ndjenjës me atë gjë që ti do të manifestosh. Ose në qoftë se duhet të manifestojmë personin e jetës tonë. Kjo është një temë shumë specifike, sepse të gjithë kemi bllokime në pjesën e emocioneve, të gjithë pa përjashtim. Jo vetëm njëri, por të gjithë pa përjashtim kemi bllokime. Për shkak se kjo është ajo rrënja e gjithçkaje. Dhe për të manifestuar, ti duhet të dish çfarë personi kërkon të manifestosh fillimisht. Sepse ne e manifestojmë për të rëgjë persona që ne nuk na vlerësojnë, sepse ne kërkojmë diçka sepse nga mungesa, e kërkojmë sepse ndihemi vetëm, për shembol. Dhe ndihemi, si shikojmë të gjithë tani që janë të lidhur dhe të martuar dhe me fëmi dhe unë si jam i martuar, për shembol. Pra, e kërkojmë nga mungesa. Fillimisht ti duhet të dish se çfarë kërkon e para. Çfarë personi, pra mund ta shkruash, është shumë mirë që ta shkruash në letër. Dhe që ti shikosh edhe me syrin tënd që janë vërtet këto gjëra që unë dua ti manifestoj në jetën time? E para, e dyta është besoje se e ke. Pra, dua një person që të komunikoj me mua, që të kem komunikim të hapur, dua një person që të më respektoj. Besoje që e ke tashmë atë personin. Dhe nuk të mungon, por e ke. Dhe mezi prek që ta marrësh në telefon, që ti të tregosh ato gjëra që ka ndodhur në jetën tënde ose mezi prek që
ta takosh e të pish një kafe. Pra, njësoj, kur je në punë, për shembull, mendo, oh, me zi pres, se do takoj personin e jetës time. E kupton, njësoj, si kur ta kesh. Dhe besoje se e ke tashmë, për ta lidhur urën lidhse, ndërmjet ndjenjës, me realitetin fizik, ti mund të blesh një parfum për meshkuj, ose për një parfum për femra, në qëse je mashku, për shemë që do të manifestosh femrën e jetës tënde. Dhe, bëje këtë gjë, blen parfumin si duratë, si kur do të japësh atij personi. Kjo e përshpejton procesin, e bën lidhjen më të shpejt, sepse kur ne shisat kanë një veti shumë të fuqishme, shisat janë pjesë e realitetit fizik, dhe ndjenja është pjesë e realitetit jo fizik. Për ta bërë atë lidhje ne duhet diçka fizike që ta themi që e kemi pjesë të jetës tonë tashmë. Ose një gjë fond tjetër është që të marrësh një çaj me një aromë të caktuar që të sjellë atë personin e jetës tënde, që do simbolizojë atë personin e jetës tënde. Pra, e merr atë e pi çajin dhe në momentin që ti pi çajin, ti e vizualizon fiks ashtu si do ta manifestosh. Atë personin e jetës tënde e vizualizon me tiparin që do të jetë, mënyra se si do të respektoj, çdo fjalë që do të thotë, veshje, ishte një vajzë që më ka shkruar që ajo ka manifestuar veshje njësoj. Njësoj se si e ka imagjinuar më herët, ajo e ka manifestuar në jetën e saj. Personi i jetës saj që ka imagjinuar, ka qenë fiks me të njëjtën veshje që ajo ka imagjinuar. Si ka mundësi thuat? Më thoshte ajo vajza se ajo nuk e kishte bërë pa vidje. Por tani që ka arritur që të punojë me veten e vet, e ka kuptuar që ka manifestuar sepse ai personi ka qenë fiks me të njëjtën veshje si ajo vajza kishte ëndrruar. Prandaj duhet sepse ndjenja është në një kohë, në një dimension tjetër. Nuk ka rëndësi që e menduar më përpara dhe ndodh më vonë për shembull. Si ka mundësi që ai kishte veshur të njëjtën veshje thoshte ajo vajza? Sepse ti e ke dërguar në një dimension, jemi në dimensione të tjera. Pra, dimensiona e ndjenjes është komplet në dimension tjetër me dimensionin fizik që ne shikojmë, realiteti fizik. Dhe ajo është nuk mund të shpjegohet dot me fjalë, sepse shumë gjëra nuk i shpjegohen dot me fjalë, sepse nuk kanë mjaftueshëm dhe nuk kemi mjaftueshëm fjalor të pasur për të arritur ta shpjegojmë atë gjë që mund ndodh. Por ne thjesht duhet ta besojmë. Kaq asgjë tjetër. Besimi është ajo gjë që e bën procesin manifestimit. Dhe e katërta, që është pika shumë e rëndësishme, është e katërta është kur të shfaqet në jetën tënde, ti duhet të jesh mirënjohëse. Dhe duhet të thuash dua më shumë. Dua më shumë. Pra, kur e shfaq këtë mausin që e ke tashmë, mausi nuk do të thotë që mund të thotë që dikush ta sjell pa pritur, pa pandehur. Ose mund ta gjesh në rrugë, ose mund të gablej bashorti pa e thënë fare ti iden, fare. Mm-hmm. Ose mund të ta blej vllai si dhuratë. Pra, nuk ka rëndësi shumë, por ti e ke manifestuar, e ke tërhequr në jetën tënde. Dhe kur të vjen në jetën tënde, ti e kupton që ti ke këtë fuqi dhe duhet t'i jesh mirënjohëse, duhet t'u thuash faleminderit, dua më shumë. Pse? Dua më shumë, sepse shpeshherë njerëzit thonë që bëhemi pak greedy, që quhet në anglisht ose si mund ta e harrova në shqip, është ajo pjesa që kur thua, domethënë që bëhemi të pangopur. Ne duhet të jemi të pangopur sepse ne rritemi çdo ditë. Ne nuk duhet të jemi të ngopur. Në kuptimin që por jo ta të pangopur dhe da mungesa, po kur esh na shfaqet, unë dua më shumë. Pra duhet ta lësh sepse universi rritet me dëshirat e tua. Aq më shumë sa të manifestosh ti, aq më shumë rritet extension, bëhet extension për universin. Pra universi rritet, Zoti rritet dhe Zoti tregon fuqinë e tij. Nëpërmjet meje ose nëpërmjet Eneidës ose kush secili nga ne, pa përjashtim. Dhe kjo bën që universi të jetë Zoti të zgjerohet si shumë, të zgjerohet energjetikisht. Mm-hmm. Në këtë botë që është e pafundme, është një infinit dhe askush nuk e di se sa është limiti, sepse askush nuk e di tamam se kush është e si është edhe si është ndërtuar në nivel të lartë dhe sa e madhe është, por është kjo është ideja që ta kuptoni që Zoti ka sjellë në jetë që të përjetoj kushtet fizike. Dhe duke të sjellur në jetë, ai nuk do që ti vetëm këtë kërkosh dhe mos të besosh dhe mos të jesh mos minjohës edhe të jetosh në vuajtje. Nuk është kjo dëshira, sepse kjo tregon që universi ka bllokime pastaj. Nuk kuptoni është jemi të lidhur ne, pra kemi veten tonë të lartë dhe vetja jonë e vogël. Që të lidhemi me veten tonë të lartë, duhet që të bëjmë këto gjëra që ti besojmë, atë gjë që duam të manifestojmë,
ta besojmë që i meritojmë dhe jemi të mjaftueshëm ashtu si jemi. Çfarë do lloj gjëje që keni bërë në jetën tuaj, nuk ka rëndësi shumë. Asnjë nga ato nuk e heq vlerën. Asnjë, as një vuajtje që mund të kemi, as një ndarje, as një problem që mund të kemi, as një fjalë që keni thënë, sepse shpesh në fe thuhet që ti duhet të bësh këtë gjë mirë, që të shkosh në si mund ta themi që ditën e gjykimit, pra që është ajo gjëja që ta bësh për dikë tjetër. Nuk funksionon ashtu pjesa e kësaj. Ti do, në që se bënë gjëra të këqija, ti do manifestosh gjëra të këqija, sepse mendja jote do ngelet aty. Jo sepse dikush do të të, e kupton, është sepse ndërgjegjja është e lidhur me atë procesin që ti do manifestosh akoma dhe me nivel energjisë. Është ligj, ligji i universit, është ligj i efektit apo ligji i kohës. Do të thonë nuk është që ku të shkon atje me frikë, nuk është gjëra, do na me frikë, do të mirë, do na me bukshto. Jo me frikë, po, në bo me dashuri. Po, edhe ashtu... nga bolloku, sepse frika është mungesa. Frika është ajo gjëja që unë nuk do ta bëj këtë gjë sepse. Po, është iluzioni. Ndërsa dashuria është ligji i gjithësisë, që dashurinë e shikoni jo vetëm te njerëzi, se ne e perceptojmë dashurinë vetëm me një person të caktuar. Dashurinë e shikojmë, e diku do ta shikoni tamam dashurinë, e shikoni te oqeani, pra në perëndimet e diellit, e shikoni në te pemët, te zojt. Pra ti çdo gjë që ju rrethon. Tek lulet, tek kofshët. Tek lulet. Në qoftë se nuk e shikoni dot tek vetja jote, po edhe tek vetja jote. Te gjakut, si si rrjedh, te zemra, si si. Të gjithë janë të gjalla. Pse jo? Te buri, të gjithë. Po, por ne na është mësuar që është vetëm një person dhe ne varemi aq shumë pas atij personi saqë harrojmë që të shikojmë dashurinë kudo që na rrethon. Dashuri ekziston kudo që na rrethon. Da mungesa dashurie ekziston vetëm te njerëzit. Pse? Sepse ne kemi arsyen. Dhe arsia ka rezistencë, ka limite. Dhe limitet i vendosim ashtu që ne të jetojmë në sklavëri, ose në lutje gjatë gjithë kohës, që, ose si të mund të them përgjërine, që të them ma jep këtë, sepse unë nuk jam mjaftueshëm pa ty. Unë do mbaroj në qofë se tisë me e dashuri. Më kupton? Dhe sepse ashtu në është dhënë dashuria, ne nuk në është mësuar dashuria që dashuria është kudo. Në qovë se në ishte mësuar që ashtu, atëherë, për të manifestuar personin në jetës tonë, do ishte shumë dhe shumë e shumë më e letë. Po të në ishte mësuar nga natyra. Më kuptoni, po të në ishte mësuar që ko ujë, pra kemi ujë, kjo është bollok. Pa shkoj njëherë në Afrikë dhe shikoti, jeton do të më dhe në pjesën e Afrikës, dhe ta kuptosh vërtet që fa do të thot ujë në Afrikë. Ose diku tjetër, ose ajri pastër për shembull, ose çfarë lloj gjëje tjetër. Ato, edhe për me manifestu për shembull personin e jetës, atëherë bëhu edhe ti personi i jetës, sepse atëherë do jesh në të njëjtën frekuencë me atë person. Për shembull, nëse personi i jetës ki qef me ble lule, atëherë ble lule vetës. Apo nëse ke dëshirë me të dërgu ndonjë takim, del në takim me vetën. Bëhu ti personi i jetës, edhe në atë mënyrë edhe mundesh me tërheq personin e jetës. Po kjo s'do të thonë vetëm për personin e jetës. Po mundesh do më thonë me manifestu në këtë mënyrë edhe shumë gjëra të tjera. Po qysh me përmirësu apo me zhvillu ma shumë vizualizimin, sepse e di që disa njerëz nuk vizualizojnë sa duhet, disa njerëz po, po disa njerëz edhe vizualizojnë, por nuk e din që nuk e vizualizojnë. Sepse po. Mendojnë që është në mënyrë ma ndryshe. Për shembull, nëse unë ju them juve tani, tash mundeni një herë me pa po që si test me këshyra mundeni me vizualizu si duhet ajo. Për shembull, nëse ju thon mbyllni syt, edhe ju thon vizualizoni një lule, vizualizoje një trëndafil, apo imagjinoje një trëndafil, sepse është e njëjta gjë. A mundesh ti me pa po që trëndafil, me fletat, me ngjyrën e kuqe për shembull, me bishtin, që është diku në natyrë, e rrethume me pemë, me bari, do më thonë që kjo është vizualizim, që kjo është imaginat, po nëse ti nuk mundesh me bëkët, atër është okej, okay, mundesh me praktikun qëtë mënyrë, për me mujtë me zhvillu ma shumë vizualizimin, nëse ti do me zhvillu vizualizimin. Sepse disa mundet me pa me blurry, ose mund me pa shumë qartë, një lule, apo një balon, apo shkallët, me litim, kur dikush të thotë vizualizot që je duke zbrit shkallët, është okej, okay, nëse nuk e shep, po e ndjenë. Nëse do me zhvillu vizualizimin, atër mundesh çdo ditë me imagjinu. Sa ma shumë t'imagjinon, qaq mirë të zhvillohet vizualizimi. Se ne gjithë imagjinojmë, tërë ditë, për shembull, imagjinojmë se çysh mundet me qenë ardhmja, për shembull. Si do gatuaj? Gjella po, si do gatuaj, ashtu kështu thonë edhe unë telepatik.
Çfarë do gatuar, çfarë gjë me do bër? Do të thon, krej këto janë vizualizime. Nuk ka diçka ndryshe apo e vështirë apo diçka tjetër që shë mendojnë njerëzit. Do të thon, vizualizimi është imagjinata. Edhe ne gjithë kemi imagjinat, sidomos ata që janë daydreaming. Anglisht e thonë daydreaming, i bjen që me po andra me sy qel, me sy hapur. Të gjithë ne e shikojmë, edhe është njësoj pretendimi. E ke parasysh kur thoshim ku ishim 5 vjeç që i thosh pretendo. Ose si thosh, më duket se pretendo nuk e di si thuhet në si e keni pretend, oh, pretend, që thotë anglisht, ose shtiru, pretendo. Shtiru. Gjoja, ë? Si thosh? Shtiru. Gjoja, shtiru. Jo shtiru, kur jeni të vogla që thuaj do e ke parasysh që luanim shtira, për shembull. Po, kuptoj çfarë po do, çfarë po don të thon. Ndoshta pretend quhet anglisht, por nuk e din, harrova, thuat një fjalë tjetër në shqip. Në qoftë se dikush mund ta, por nuk ka rëndësi shumë, por është ashtu duhet të pretendosh. Është një soi, sepse kur ne kur kemi qenë të vegjël, ne kemi pretenduar. Ne kemi thënë që bëj sikur, deri deri. Sikur, bëj sikur, bëj sikur, hajde të gjëra do bëjmë të gjë për shembull. Ne kemi pretenduar, e kemi bërë atë gjë. Secili nga ne, deri në moshën mund ta them deri në moshën 12 vjeçë, bëhet me lehtësime të mëdha. Pastaj ne kalojmë më shumë me gjasme, po fix, me gjasme. E vërtetë është, joni ta faleminderit. Pra, me gjasme. Hajde të luajmë shpira gjasme, sepse atëherë ne nuk ishim, s'kishim, domethënë merrnim një ashtu balt me gjethe dhe të luanim shpirash. Kjo është një soi. Këtë kemi bërë në mënyrë normale nga mosha 3 vjeçë deri në moshën 12 vjeçë. Dhe pastaj ne kemi kaluar komplet, jemi shkëputur sepse kemi thënë na shton që nuk është e vërtetë. Por realisht nëse ne do ta kishim vazhduar akoma, me gjasme, atëherë kjo do të na bënte që më të lehtë me pjesën e manifestimit dhe më pamundim është ideja. Por këtë kjo është një soi, bëjeni me gjasme, sepse është imagjinat, është imagjinata juaj, ju e përdorni imagjinatën. Kush thotë që nuk e përdor imagjinatën dhe nuk arrit ta shikoj, është duke gënjer. Thjesht nuk e kupton që arrin të përdorim. Nëse ti nuk e përdor imagjinatën, atëherë ti nuk do të shqetësuar asnjëherë. Ka ndonjë njeri në tokë që nuk është shqetësuar asnjëherë? Jo. Imagjinatën e përdorim të gjithë ne, pa përjashtim. Dhe atë imagjinatë është ideja që ne nuk arrim dot që ta kuptojmë dhe ta pranojmë që ajo imagjinatë, nëse përdoret për të mirën tonë, ashtu siç duam ne, ne drejtojmë aty ku duam. Por jo se nuk mundemi ta përdorim, se sërish do ta përdorosh, ta përdorosh për gjellë, do ta përdorosh për mënyrë se si dukesh për shembull kur vishesh në mëngjes, ajo është imagjinat. Ose do ta përdorosh kur mendon për shembull do shkoj të blej një kafe, kjo është imagjinat, pra se mendon në të ardhmen, dhe ti me rrugën që të shkosh te kafja, të blesh kafen, ose mendon që do marrë në idën telefon dhe do të pi një kafe, kjo është imagjinata. Më kuptoni, të gjitha këto janë një formë që ju e përdorni imagjinatën. Po thjesht mundi me zhvillu më shumë se është e vërtetë që ka persona që edhe nëse e mendojnë për shembull çka kanë me përgatit, prapë nuk e shohin sakt ç'është duhet. Po thjesht dosh me si muskulin, po, me zhvillu praktik, njëjtë, çdo gjë don praktik. Edhe mundesh me pa një foto për shembull, një mull, edhe mandej mundosh me majt mend çat mull. Çush është tok, çfarë ngjyre ka? Merë mausin, wow. Kemi mausin tani për shembull. Merë mausin, ja, për shembull, ky mausi që kam në dorë. Mbylli syt. Mbylli syt. Edhe mendoja që e ke parasysh njësoj si ta shpjegoj unë tani. Mendoje se çfarë ka ngjyrën e zezë, ka pjesën e kuqe këtu që pjesa këtu që është si rok makine, pak a shumë që lëvizet, pak a shumë të gjitha ti pare, të ti e di që çfarë lloj mausi. Pak a shumë edhe mbaje sa më gjatë në fytyrën tënde, në imagjinatën tënde. Dhe jepi dritë. Kur jep dritë, ajo do shikohet më qartë. Por nuk do ta shikosh 100%, është thjesht imagjinative. Nuk do ta shikosh si vërtet si film, si mund ta them si e shikon në televizor. Është thjesht në mënyrë imagjinative. Është me gjatë. Pa shumë praktikohet, mundesh me po edhe si film, ashtu. Mundesh ta arrish 100%, por nuk arrihet, si mund ta themi, është një gjë sepse nuk e di si ta shpjegoj, por është ideja këtu që ne mendojmë që ta shikojmë njësoj si ta shikojmë në botën fizike. Edhe ta prekësh për shembull, ta kuptosh që është mouse. Nuk do të ndodhi ashtu. Do jetë mouse, por do jetë mouse pak a shumë me këtë tipare, por nuk mund ta prekësh. Është imagjinativ. Është me gjasme, është ideja. Ashtu. Kjo është.
paka shumë të gjitha këto tipare që kanë të bëjnë me manifestimin, vizualizimi është imaginata, është e njëjtë me imaginatën. Vizualizim, imaginat. Kjo është barabartë me imaginat, sepse vizualizim përdoresh vizualizesh, pra në anglishtja e kemi marrë dhe ne kemi adoptuar si fjalë, por është ideja këtu që në momentin që jemi në këto kushte, ne duhet kuptojmë kush janë tiparet, hapat e manifestimit, dhe në që se hapat e manifestimit bëhen në mënyrë sistematike, pra nuk e humbet besimin, nuk e humbet atë pse nuk është faqur akoma, pra nuk je në munges, atëherë mund të ndodhi shumë shpejt. Por në që se punon me të çdo ditë pak a shumë, të arish që ta kesh shumë shpejt diçka në jetën të ndër. Nuk ka rëndësi shumë, sepse në varësi të asaj gjëje që ti kërkon. Kjo është. Okej. Okay. Do më thonë, kjo është për manifestimin, ligjin e tërheqjes, apo ligjin e pasqyrimit. Kështu që nëse keni pyetje, deri tani, çka kemi spjegu, mundeni me pyetje nëse keni diçka pa qartë, apo nëse do një diçka tjetër me ditë ma shumë që nuk e kemi cek, cekur, mundeni me pyetje. Unë nuk i shikoj dot komentet, por... Po, aku. Nuk është që kam bërë pyetje tani, kështu që mundeni me pyetje tani. Mund të pyesni tani që se nuk keni kuptuar diçka dhe ta shpjegojmë sërisht, që ose duhet ta shpjegojmë sërisht. Nuk ka problem. Nëse keni pyetje mundeni me pyetje tani, mos shkruajm shumë lart se kanë shumë komente ndryshme. Nuk mund të shkruajm lart sepse kur mënyra më e mirë për të bërë pyetje është kjo pikë pyetja. Nëse shikoni është një jo te komentet, te kjo pikë pyetja që keni. Jo, mundeni me komente të ndryshme, por për pyetja kështu. Edhe që thot ask something. Kur ask something atje specifike, ajo është më e mirë që të shkosh edhe ta shikosh, se sa të komentoni thjesht. Po thot dua që për shembull dua që djali ti bën dokumenta, ta vizualizoj sikur i ka në dorë djali. Do të shpjegoj shtirën e ta, po të shpjegoj. Okay. Do më thonë mundesh me ndje, do më thonë atë kuptimin e me vizualizu që djali i ka dokumentat edhe qysh të bën ty, edhe qysh e bën edhe djali mundi, kur i ka dokumentat në dorë, për shembull. Edhe mundesh me, ose për veti, për djalin, apo për të dytë, ku në këtë rast mund është edhe për djalin, me pa që ajo është i ka dokumentin dorë, ai për njëti lumëtur, me energjit mirë, me energjit lartë, i lirë, edhe mandej, me pas të qka duhet me vepru, mos harroni që duhet me vepru, për shamu, kur doni me manifestu një punë, ti ki me apliku, nuk është që ka marrë dikush të shpia me thonë, në shkruje kontratën, punë prej nesër. Do është me apliku, do është me shku në intervjist. Kjo është veprimi, do më thonë, gjatë manifestimit. Po. Nuk është që ki me ndajt në shpe, edhe për me manifestu një person, për shemë, nuk vjen kërkush të shpije. Do është me vepru, me dalë, në qytetë, për shemë, nështë e shë në autobus, nështë e takon në ndë një kafej, apo ku do qoftë. Po. Që duheni me kuptu që duhe, veprimi është kyç në manifestim. E kemi trupin fizik edhe duhet me përdor trupin fizik. Është normal që mua me manifestu më lart për shkak tash dina që është me tërhek me energji, po edhe me vepru duhet me vepru për shkak se jemi në një trup njeriu, jemi në trupin fizik. Po, duhet lëvizje energjia. Po, një, kishte kalet e tjera, po u larguam pak tani. Po, tash, dikush ka për çfarë ndjen trupi fizik gjatë manifestimit. Ti ndjesh e lumtur. Do më thonë, këto emocionet që i ki, ndjesh e lumtur, për shambu. Gjenja që qëfar do të bënde e për ta kishe atë gjë? Njësoj si kur ta kishe. Qëfar të jepa jo? Po të njëtë në ko, ashtu ja ke e kelshu të universet dhe ma nuk miresh me atë. Nuk i qonë mend aty edhe me më konë stres, në nësë pa kam arda, kam arda, kam arda. Pse nuk bëhet, pse nuk del, pa të jeshtë më ndjesh mirë. Për me manifestu diçka, do më thonë, ndjesh mirë në trupin, trupin fizik. Po, e vërtetë. Si të manifestojmë një pun që mezi pret të punsohesh? Po, e thash më herët atë, në qëse, ke parasisht, në qëse o fute me vones, në fillim të lajvit e thash atë mënyrën se si unë e manifestova punën, është ti
duhet ta imaj, duhet të caktosh se çfarë pune do fillimisht, duhet ta vizualizosh, ta besosh që është jotja, ta dërgosh aty, ta mendosh për shembull se ku kthesh na puna, jemi çantën e punës ose dikush të merr telefon dhe të tregon për punën. Pra këto gjëra që njësoj sikur e ke manifestuar dje. Pra, njësoj si diçka që e ke parë, për shembull një situatë që e ke një punë të vjetër që ke punuar më përpara. Çfarë ka ndodhur në atë punë? Çfarë ka ndodhur në atë punë? Për shembull, ti ke aplikuar për punën, të kanë marrë intervistë, të kanë dhënë punën, të gjitha këto gjëra ti i e shikon në sytë tuaj dhe tashmë e dërgon aty, është bërë pjesë e jetës tënde. Ballë bërë akoma është ideja, se kjo është ajo, nuk mund ta shikojmë diçka dhe pastaj të themë, ok, unë tashmë e kam tani jam e lumtur, por nuk do të kështu, sepse duhet energjetikisht ta dërgojmë diçka, pastaj të bëhet pjesë e realitetit tonë. Kjo se do të kundërtën, atëherë kjo do të shtyjë procesin. Ka pyetur dikush nëse dëshiron të kesh fëmijë a bën të blesh rroba për bebe. Po, mundesh ashtu, me blesh rroba për bebe, me ndje, domethënë që e ki në në bark, në mitër, po deshta me cek diçka që e po marr një mesazh nga universi, një shkarkim nga universi për këtë gjë, edhe ku me qitë edhe tek faqja ime, ku me postu, sepse tash janë kohë tjera, energjia është ndryshe, edhe bebet që kanë në ardhë kanë frekuencë më të lartë, kështu që duni më kujdes shumë për trupin e ju, edhe më kujdes e çka po hani, çka po pini, gjitha të trupin fizik, mendor, shpirtëror, emocional, sepse nuk vjen ato qenje me frekuencat të lalta nëse te fillon me ngrën fast food shumë, apo me pi vetëm Coca-Cola jo uj. Do më thonë, duheni me qenë sa ma shumë të kujdeshëm për trupin e juve dhe me ndëgju trupin e ju, për me mujt me manifestu një bebe në trupin e ju. Nëse do një me bo fmi, e kom fjallën. Nëse do me bo fmi, ajo është diçka tjetër më ndi. Por nëse do një me manifestu apo me mbet shatë zonë, duheni mu kujdes për trupin e ju, sepse nuk është mos i përpara. Nuk vinë ato fmi, apo ato shpirta në fakt, se si janë fmi, shpirta me frekuens nalë, një trup që është toksik. Nuk zhvillohet beba aty. Kështu që sa ma shumë nëse do një me manifestu ma mirë, kështu që kujdesu një për trupin e ju, se kjo është direkt mesaj nga universit. Edhe ashtu mundesh me bëhe vjeroba. Sepse ajo është një formë mirësjarje, që të njësoj të mirëpresësh, pra të bësh gati që të shkosh drejt, sepse për shembull kur je të zan, nuk mund të pish, nuk mund të pish cigare, nuk mund të, pra ka disa gjëra që duhen limituar. Por si se pjesa më e madhe e femrave shqiptare nuk pin, edhe nuk pin cigare ose këto gjëra që janë alkolike, por mund të ketë edhe femra që i pinë, nuk është asnjë, nuk po them atë gjë, por është ideja këtu që fëmia do një trup të pastër që të bëhet pjesë dhe të dëshirojë të vinë në këtë në botë, dhe sepse ndikohet, ti krijon një trup të ri e gjithçka. Dhe mund ta them me bindje të plotë që kur ti vërtet krijon një qenie njerëzore, mendimin e një fuqie shumë të lartë, sepse nuk mund ta krijosh vetë, por kur arrin ta manifestosh, pra ti e beson, është një soi edhe me fëmijën, sidomos nënat, po e them. Ti e beson që është në barkun tënd. Dhe e ndjen pa bërë analizat fare, pa bërë testin e shtatzanis, e ndjen që ke ngel shtatzan. Nuk e di se si ndodh, por ndodh. E di unë, sepse një e imja që kam bërë shtatzan, thot, vjen nga qakra kurorës, sepse dhe kur kanalizojmë, vjen energia nga qakra kurorës. Të më tonë hynë po. Shpirtja, apo ajo energi, sepse gjithdo gjë është energi, edhe ne jemi, kështu që vjen ajo energi nga qakra kurorës, shkon kur deri te qakra sakrale, apo tek mitra, tek femrat. Kështu u thon, domethënë. Edhe ndjen sepse thot, më thon, e krijon një lidhje, edhe në stomak ti ke një lidhje komplet, do të ke një si pengesë, fillon ndryshon test, ato ndjenjat, edhe aroma e këto gjëra. Ja ashtu. Mundesh më manifestu, si dikush ka pyetur, mund të manifestojmë kod pa lidhje, po mundesh më manifestu kod sepse ligji i tërheqjes funksionon 24/7. Jo vetëm nëse do të manifestojmë me vetdije. Dhe më thonë, jetu manifestu edhe pa vedije, ose me nën vedije. Kështu që në stop jetu manifestu. Admir, e di që janë pianetës e femrat, dhe nga që kanë qenë meshkuj deri tani, pse jo dhe femrat mos të bëhen pianetës? Kanë vite e meshkuj shqiptarë që vetëm rakipin. Pse jo mos të pinë edhe femrat? Ok, pre se kam bërë okay. Pytje, epik pytje, ja. I shikon do të se unë si shikon, ok. Po. Shumë mirë.
Ka pyet dikush, kam gati 2 vjet që po vizualizoj për të hapur një ekspozitë në këtë ver, si me vepru, ka pyet. Duhet të hedhësh hapa konkrete, shpëtime, shpëtime është. Duhet të hedhësh hapa konkrete, në qëse nuk hedhësh hapa konkrete, kjo do të thotë që ti, thua universi që nuk e dua. Duhet të hedhësh hapa konkrete, duhet të marrësh telefon ekspozitën, duhet të marrësh informacion, duhet të dish se kur është data e lirë, pa duhet të hedhësh hapa konkrete. Gjithmonë duhet pasur parasysh, sepse kur ne duam diçka, do të thotë që ne duhet të vizim, të hedhim hapa konkrete, të marrim telefon, të marrim informacionin, të planifikojmë, dhe të dish se çfarë do të shpërndash në ekspozitë, për shembull pikturat, të mendosh pikturat që do shpërndash tashmë, për shembull që do t'i vësh në mur. Këto janë hapa konkrete që lidhin me atë ëndrrën tënde që ta bësh realitet. Edhe nuk duhet, se kam pyet disa pyetje që tash pjava përgjigje, nuk duheni me vizualizu çdo ditë nëse mundeni me bua, po prap lëshojeni. Sepse sa ma shumë të rrini me qatë energji duke vizualizu, duke me ndu për atë, ti pithua universit nuk e kam. Për këtë po mundohem me mjau stigu, pja jap energjinë e mungesës universit. Apo kuptoni? Ti e mendon vetëm një herë, ti është idea që për shembull që të ka ardhur, ti shpëtime ishte, po shpëtime. Ti është idea që të ka ardhur, kjo është një formë që ti e do atë, pra e ke kërkuar ta bësh pjesë të realitetit tënd. Dhe tashmë që ta bësh pjesë të realitetit në tënd, duhet është ajo pjesa e vizualizimit që e mendon që tashmë e ke bërë ekspozitën dhe pastaj hedh hapa konkrete. Hapa konkrete lidhin, e tham, është ura lidhse ndërmjet ndjenjes dhe asaj që duam të manifestojmë. Hedh hapa konkrete, sepse universi do që ti ta zotërosh atë gjë. Kur ti nuk e zotëron në hapa konkrete dhe thjesht flet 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 për atë gjë, kjo do të thotë që jeni mungesë, sepse ti nuk je e lumtur dhe nuk hedh hapa konkrete. Pra ti duhet ta zotërosh atë gjë që kërkon të manifestosh. Çakrat do i shpjegojmë herën tjetër të dielën, sepse ka pyetur dikush kur do i shpjegoni çakrat, edhe si ti pastaj. Menduam të shpjegonim sot pjesën e manifestimit dhe vizualizimit, sepse kemi pasur shumë pyetje, por çakrat tam javës, do të thon, herës tjetër, ditën e diel, dhe kështu pak a shumë krijohet ajo e përgjithshme, sepse nuk duam të futemi shumë në tema të thella, edhe kur të gjithë janë të interesuar për manifestimin. Prandaj i dam prioritet manifestimit sot. Tjetër, kush ishte një pyetje tjetër? Mund të vazhdojmë? Nuk është që ka pyetje tjetra, do të thon këto janë. Gjithat. Unë i kam marrë hapat konkrete, pres thjesht procedurat e emigrimit, unë i ndjej. Po, në të tjetë tani, ti në kure pret, kure është pjesa e pritjes, se të ndodhë që ne kure jemi presin e pritjes, ne shkojmë në pjesën e ullet të kur bësë së ndjenjave. Ndjenja duhet jetë sërisht e lartë. Ka pret dhe je emocionuar, je e lumtur, që ta shme ke atë gjë që do të manifestosh. Edhe për dokumentat, ishte një pyetje tjetër në lidhje me dokumentat. Duhet të jemi të lumtur, si do ndihemi, çfarë do bëjmë me ato gjëra kur të kemi dokumentat e merat e merat. Ku keni me shpjegim të shkurtër të në praktiku. Edhe ata pikturat më të mëdhenj që janë edhe ata praktikojnë. Nuk është që dikush qoftë edhe pikturat. Praktikojnë çdo ditë. Mas një sesi si këngëtari. Është një sesi si këngëtari që këndon, ditë të këndoj, por në që se nuk praktikon çdo ditë, zëri këngëtarit nuk do të jetë njësoj. Është njësoj. Pra ndaj duhet praktikuar çdo gjë. Dua të vizualizoj një shtëpi dhe punë në Tiranë. Kam 15 vite me këtë dëshirë. Atëherë, ti ke 15 vite me këtë dëshirë, duhet të dish çfarë hapa konkrete ke bërë ti në këto 15 vite. Ti mund të kesh edhe 20, edhe 50 vite, nuk ka rëndësi shumë ajo pjesë. Nuk koha nuk do të thotë që nuk është përcaktuese për manifestimin. Koha nuk është mund të zgjasë 1 minutë, manifestimi mund të zgjasë 20 vjet, 50 vjet. Në varësi të rezistencës që ti ke, e largon atë. Ajo është rrethërot teje, sepse ti e do atë gjë. Pra, do që ta manifestosh. Është në fushën tënde energjetike. E para. E dyta është duhet të hedhësh hapa konkrete dhe ta përcaktosh qartë çfarë duhet që një shtëpi dhe punë në Tiranë. Ku jeton në këto momente, Ilba, për shembull? Çfarë duhet bërë që të fillimisht duhet të gjesh punën, pastaj duhet të kalosh tek pjesa. Nuk duhet mund të themi shtëpinë dhe pastaj punën. Thua punën, sepse kur ke punën, ti ke të ardhur financiare. Dhe të ardha financiare do të të japin mundësi që të dhe shtëpinë. Prandaj janë të lidhura. Do të japësh prioritet gjëras manifestimin më të vogël, që të arrish të manifestimin më i madh. Dhe kur shkon atje, mund të shkosh fillimisht me qira, pastaj pas një viti mund të blesh shtëpi. Pra, do të thënë duhet bësh hapa konkrete.
Por në që se i ke lekë që tani, ti mund të shkosh direkt ta blesh shtëpinë, nuk po të ndalon atë pjesë, por pa shkuar në Tiranë për parë, duke parë pa parë në për shtëpi të caktuara, ti nuk mund të pretendosh që do ta manifestosh asnjëherë. Ja, pra duhet bërë hapa se konkret. duhet me mendu edhe me detaje. Për shembull, mendon një punë mas pore, që është po thotina, e vizualizon një punë, do me manifestu një punë, po e i thu për shembull universit, për du një punë në qëtë lami për shembull, edhe në këtë ndërtesa, po këtë lagje. Edhe, po. Ose në veçën këtë lami, edhe ku do të qofë në Tiran, këtë lami e me punën. Ma ndaj mund është me manifestu edhe shtëpin apo apartamentin, edhe ato me detaje. Nuk do shme thonë universit për du një punë edhe universit të atë një punë ku do më bëhtë. Edhe ju në Tiran për shembull. Duhet me qenë pak ma me detaje, po edhe jo me ndryshu mendje në stop. Sepse me lëviz, asë ndej, asë ndej. Që që duheni me qenë me ditë sakë që ka po doni edhe me qenë sa ma me detaje, për me mujtë me manifestu që është dohet. Po. A mund të manifestojnë për dikët tjetër që është i sëmurë? Kjo përgjigje është edhe po edhe jo. Varet prej ati personit se qëfar mësime kam mësun këtë jetë edhe që ka do në vetja ati e lartë apo shpirti vetë për me bun këtë jetë. Nëse shpirti ti të lejon të mindimu edhe me manifestu për të mundesh. Po nëse vetja ati e lartë thot jo, sepse që kjo është mësimi jam, duna me bo qështu, nuk mundesh. E vetëm një gjë që mund të bëjmë për për njerëzit e tjerë, për fëmijët, për prindrit, është vetëm t'i bekojmë. Ajo bekimi është forma më se ti bekosh nga energjia jote, ti bekosh nga energjia e tërësisë, e Zotit, e universit, pra që të çosh, pra si ta çosh energjinë tek ai person ta bekosh me dritë, me dritë, me energji të pastër. Kjo është një formë që mund ta krijosh, që mund të bësh për të tjerat, është ideja, sepse nuk mund të bësh shumë për të tjerat, është free will, si thamë, është drita e zgjedhjes. Edhe duhet të kuptosh që secili jemi të fuqishëm. Po. Besu që edhe fëmijët e juva po për këdo që doni me pa mirë, me manifestu, që janë të fuqishëm edhe me besun ta dhe ata mundë. Sepse ata ndjejnë energjinë e to, nuk ndjejnë, nuk shikojnë fjalët. Fëmijët nuk shikojnë fjalët, nuk intereson fjalët. Ata e dinë që nëse ne i besojmë, i vlerësojmë, i duam, i din të gjitha këto gjëra. Tjetër, çfarë thotë, po personat e tjerë të afër mi tani mund të ndikojnë në manifest, po patjetër që ndikojnë, sepse kur ti je pjesë e një familjes, kur ti manifeston, manifeston edhe për fëmijët e tu, për shembull. Patjetër që ndikohen. Janë të lidhur, por pjesën ashtu nuk mundet ne 100% të manifestojmë për fëmijët tanë. Duhet fëmia që të bëjë lëvizje të konkrete dhe të kërkojë atë gjë që ta manifestojë. Kemi tjetër, kemi prit një sekund. Pse shon ëndër sikur jam duke zbritur shkallët e fundit e nuk kam shkallë? Kjo është një pyetje për pjesën e ëndrave. Mund ta shpjegosh edhe Aida? Po varet çka shon në vedia jote, domethënë ëndër shohëm çka kalojnë gjatë ditës, çka përjetojnë, po të njëjtën kohë edhe shkojnë në dimensionin astral, që fluturojna edhe në kaliumën edhe në tarmën për te i kohës hapsires. Kështu që dosh me shiku me vetën tane se pse jetu e po ashtu edhe që ka dhe me thona jo për ty. Se cili person që ishe ondra dhe me thonë ishe me simbole. Shumë pak jenë ata që mune mi pa profetike që del ashtu. Po gjitha tjera që jenë me simbole dhe universit që shpojnë me neve apo e njëjt e tjerë u të zusit ton shpitror folin me simbole edhe duni mi përkëthy ato. Kështu që qka dhe që jetë duke po në ondër, nështë pse nuk e kini shkollë me zbritë edhe po duke që po bjen, është diçka që ndoshta fëmija ju të mbrenshëm ose ti ke përgjetur diçka që e ndjen ashtu, edhe e shem andej ashtu në ëndër. Se dhe në ëndër shkollë. Mund të jetë edhe mund të jetë një ndonjë lloj pengese për shembull, pengese emocionale, pengese, edhe shikon si, më thënë shikon si pengesë për të hedhur këmbën, por nuk mund ta shpjegojmë 100% sepse është e ndryshme. Mesazhet janë vetëm për ty, pjesë më të madhe të rasteve, sidomos me ëndrat. Edhe nuk është ëndrat janë pak a shumë si thua që ndryshe është shoku i vdekjes dhe është një botë komplet shumë e madhe që nuk mundet të flasi njerëzit e jashtëm. Pra ti të vjen mesazhi. Mund të dëgjosh në admir, faleminderit për që bën sekretarin, por në të njëjtën kohë bën edhe atë djalin e keq të klasës. Jem, po bën atë djalin që e ke parasysh kur në klasë ka një bad guy pak a shumë. Pra, je duke bërë edhe i madh edhe me të qeshur a njerëzit. Kam pasur një, ka qenë një shok i klasës në gjimnaz, ai quhej Hakili,
Edhe ai ishte paka shumë si puna jote kur kam gjenë në gjimnas. Kjo ishte falemderi gjithse si ti e bërë një punë të mirë. Me një koment e përcaktove se i thje vajzës se kush ishte se ku ta shikoj atë videon pasi është mbyllur. Leta mund ta shikosh video në YouTube dhe Admiri e ka të saktë këtë pjesë. Po. Do e postoj Kemi pyetje live tjetër? në YouTube. Është një pyetje po si të distancohemi nga dëshira sepse na ndodh që lidhemi shumë me dëshirën dhe krijojmë rezistencë. Si thotë edhe njëherë një dasit. Do më thonë qysh mos mu lidh me dëshirën edhe me kriju rezistencë, mos me mungjit pas. Rezistenca nuk është, shiko, kur ne lidhim me shumë një dëshirën, për shembull, kur dua unë të manifestoj diçka, e them ose këtë ose vdiqja, ose këtë mark, ose vdiqja, për shembull, ose e ky parasysh kjo është ego. Pra, ti duhet të kërkosh diçka edhe ta lësh të shkojë. Mos të shkosh tani, është një gjë, për shembull, e kam thyer këtë mouse. Edhe unë dua ose këtë mouse ose aska, dhe nuk jam e lumtur. Atë kjo kalon në nivelin e egos, nuk jam më në intuit. Sepse funksioni njësoj e bëjnë mouse-et, nuk ka në ndryshim nga mouse-in mouse. Po kur ti dua ose këtë ose ska, dhe unë jam e lumtur, atëherë ti je në ego. Do Kjo shpjegoj është ideja që... edhe çka po ta plot, çfarë nevoje po ta plotson vetëm ai. Pse po beson që veç çaj mallos ka me ta plotsu çat nevojë që ti ke. Po, Edhe edhe kështu ajo është po besimi. kështu mu let go ashtu me liru. Dhe këtu Pa do janë të pyetje thotë. pas pastaj besimet që i arritur që ke në mendjen tënde, ti duhet të punosh me besimet. Do të lejosh të shkosh besimet që nuk të duhen. Besimi që për shembull duhet të jetë shtëpia duhet të jetë e pastruar perfekt. Kjo është një besim që mund të jetë marrë nga nëna jote për shembull ose nga baba jote. Duhet të jetë çdo ditë perfekt. Kjo është një lloj besimi që duhet ta lesh të shkojë. Sepse ndryshe ajo nuk do të lejojë, do të krijojë rezistencë për gjërat e tjera. Sepse të rish gjithë ditën që ti të mbash shtëpinë e pastër, do të thosh mos të investosh në asnjë vend tjetër. Edhe këto gjë janë besime që ne i marrim. Besimet ti duhet lejosh të shkojnë. Dhe besimet lejohen të shkohen duke thënë që e largoj nga vetja ime. Kur ti je e vetëdijshme që e ke këtë besim, vetdia e largon atë besimin, por ti duhet ta lejosh të shkojë. Faleminderit për mësimin, te lejon të shkojnë, kaq. Ashtu. Si mund të përqohet friert? Çka është kjo? Që kam pas në familje tash të njëjtë aty ka vajza. Frikrat. Nuk ka dashur Frikrat. pikat. Do shtash frikrat. Po edhe video tjera që kemi bë, si mi liru këto frika, emocionet, bllokimet, i kemi bërë tek trajnimet e para që i ka Ina në YouTube. Mundesh mi pa gjitha video që kemi bërë deri tani se si mu liru. Edhe kemi prapë me vazhdu se si mu balancu, mu pasru me trajnimet e tjera. Që mundesh mi pa, sepse ky trajnim ke vetëm për manifestimin edhe vizualizimin. Po. Si të manifestojmë sjelljen e një familjari, e një familjari ndryshe në fami. Doni me punu me veten, jo me mu marrë me tjerë, që shme ndryshu t'i kënë. Ndryshimi që shka me ndryshu, mas ne jaj familjar, është pëse ti ke ndryshu mrena vetës. Jo ti me ndryshu dikën tjetër. Po çdo ndryshim do më thonë që do të më bëm botë, vjen për vetës. Pra ndryshu vetën nuk mund është me ndryshu kërkon tjetër edhe mas më ndimu kërkuj tjetër. Kështu që mos të fokuson atë mënyrë që është me ndryshu dikën, po ndryshoje vetën. Se ti po prekësh nëse dikush po të diqka. Edhe shëroje fëmijën e mbranshëm, lidho me fëmijën e mbranshëm edhe ki me po që shka me ndryshu edhe mardhonja me familjen. Edhe me njerëzit e tjerë, me shëqërin, me këdo. E dhe është një soj paga shumë, ose do të pranosh atë personin, ashtu si që është, ose do dhe zjedhësh një rrugë tjetër, ose do dhe largohesh nga i person. Është pra, ti duhet të vendosësh, ti duhet të dish të punosh me veten tënde, të shikosh ku je, dhe në qo se a i person nuk do jetë më pjesë e jetës tënde, atë duhet të lesh të shkoj. Kjo është ideja, që dhe shpesherë ne jemi të kapur fort pas një personi, por nuk bëjmë asgjë tjetër veç se largojmë energjinë komplete nga ai person dhe ai person jeton me energjinë e jon. Është një soi që dhe kjo nuk është e mirë sepse kur ti mendon për dikë që ta ndryshosh, ti pa vetëdije ja kalon energjinë atij personi. Po, edhe YouTube-inës quhet zonë pa funësie. Zonë pa funësie. Kështu që edhe kur të postojmë tani këtë live në YouTube të inës, do e postojmë linku në story edhe mundeni me po mandej. Në Po, të ose në të bio e kam bërë, më duket se e kam bërë në bio, e keni, mund të shkoni direkt.
Ashtu ose në story, e hedhim gjithmonë në story, gjithsesi, se pjesa më e madhe njerëzve nuk e shikojnë në bio, por e hedhim në story dhe mund të kalosh direkt me linkun nga story, shkon direkt aty. Nuk ka problem. Dhe shikoj ato sepse janë të lidhura, prandaj nuk mund të frika është frika janë ai të është një njohja anitar që mund ta themi pak a shumë edhe janë ai të detajuara, ne kemi kapur vetëm disa tema të caktuara që mund të flasim, për shembull javës tjetër do herës tjetër do jetë çakrat. Kemi folur në të kaluarën për disa elemente të tjerë, kështu që ndiqe që nga fillimi këtë trajnim që është më shumë informues që ju të kuptoni se ndodhin dhe si ndodhin shumë gjëra dhe çfarë kuptojmë me këtë element dhe çfarë kuptojmë me atë element. Prandaj vendosëm që ta bënim në live sepse që të kemi mundësinë që të japim mundësi kujdo të ketë këto informacione, sepse shpesh njerëzit pyesin se çfarë është manifestimi, çfarë është vizualizimi ose manifestoj dot unë apo jo. Pra, të gjithë manifestojmë, të gjithë e kemi atë pjesë të disa e kanë më të afërt ose më të lidhur me intuitën, pra që e shikojnë më qartë, disa jo, por nuk do të thotë që nuk mund të punosh. Dhe kur shqetësohet, do të thotë që ke imagjinat. Gjithmonë të gjithë personat që shqetësohen, sepse shpesh thua që nuk kanë, të gjithë që shqetësohen kanë imagjinat, sepse shqetësimi ka ardhur nga imagjinata, stresi vjen nga imagjinata. Frika vjen nga imagjinata. Dhe mund ta them me pastërtim të plotë që frikat vjen nga imagjinata shumë e lartë. Kur ke imagjinata shumë e lartë dhe ti e përdor për duke fokusuar vetëm te gjërat e frika, atëherë ajo vetëm rritet dhe bëhet pjesë e realitetit tënd. Jo, nuk mund të thuash pjesën e kur e thua ti që nuk kam frikë, atë mirë, atëherë atë frikë shton edhe më shumë. Nuk mund të thuash që nuk kam frikë, sepse universi nuk e njeh fjalën nuk. Ti e fikson, kur ti për shembull nuk mund të pretendojmë të fokusohemi te frika, të themi nuk kam frikë, sepse fjala frikë direkt në percepcionin, në mendjen tënde, në trurin tënd krijon atë idenë se çfarë është frika, e të shfaqin të gjitha ato gjëra që ti ke frikë. Mund të shfaqet ai qeni që të ka kafshuar kur ti ishe në vogël, ajo fjala që të ka thënë ai person, pra të shfaqen të gjitha dhe nuk është puna që të themi, nuk funksionon ashtu me pjesën e pasqyrës. E ke gabim atë. Duhet të shikosh diçka tjetër, ta zvendosësh atë informacion atë mirë. Se me që se je duke punuar me veten kaq mirë, është mirë të vazhdosh akoma edhe me këto element. Çdo natë kur flet gjumë, shumë herë zgjohem, shumë e tmerruar, ndihem shumë keq. Çfarë mund të bëj, ju lutem? Edhe kjo ka arsye të ndryshme. Po ndoshta është ëndra të këqija, i mban mend ëndrat, nëse i mban mend ëndrat është normale, nëse nuk i mban mend ëndrat, prapë do shta është prej ëndrave, po thjesht ti nuk i mban mend. Thjesht ndohu me pastru energjinë tënde para se më ra me flajt, edhe mi thonë në udhëzuesve tuaj shpirtërorëve të mbrojt, kur të flajt. Po dijeni që në tërë gjithmonë shohem edhe pjesë tona që nuk i kemi shërua, dhe nuk janë negative, thjesht janë pjesë tona që ka nevoj për mu përqafu edhe mi po. Ose pastruje ashtu këto energjinë pastruje, mundesh me blesh shërbel, mundesh me bë me palo santo, ku do që nuk e di ku jeton, kështu që shërbelen ma shumë e ki disponueshme me ble kudo. Kështu që mundesh me kërku shërbel, apo sage, i thojnë anglesht, gjuhë tjera s'di që shqipojnë, edhe kërkoj atë pastroje energjinë tënde edhe domës, edhe mandej shiko apo kondryshim. Do e bëj sot një live të shkurë që më të regu se si mu lidh me fëmijët e ju të ardhshëm. Ok, na po e përfundojnë apo, se shkoj ora 3:20, kemi qenë më shumë se një orë. Faleminderit shumë që keni qenë sot pjesë me neve, ju përqafëm, ju vlerësojna. Faleminderit ty shumë, Ina. Edhe shpresoj të ju ndihmojnë shumë. Edhe ju faleminderit shumë edhe shikohemi. Shihemi, domethënë të dielën për trajnimin e rrodhës. Po, shihemi të dielën. Ju përshëndesim. Edhe mos harroni të bëni atë ushtrimin që të arrini të manifestoni diçka gjatë kësaj ditëve. Diçka që është jo me vështirësi për të marrë, një flutur, një lule, një diçka vetëm me vizualizim. Po, edhe na tregoni. Me praktiku, qysh ju tregoni.
Ju të ju thamë herët. Ju përshëndesim, mirupafshim. Kalofshi mirë.